Janë të shumë qytetarët pa pasaportë që nuk kanë aplikuar ende në njësitë bashkiake të kryeqytetit për të pajisur me karta identiteti. Në qendrat e aplikimit numri shtetasve që paraqiteshin për aplikim apo për të tërhequr kartat e identitetit ka qenë shumë i ulët. Në një qendër aplikimi mund të kalonin orë numri shtetasve të mos ishte më lartë se gishtat e dorës. Të moshuarit të cilët nuk kanë pasaport dhe rrezikojnë të mos marrin pensionin, janë ndër të pak të qytetarë që janë paraqitur pranë njësive bashkiake, edhe pse një pjesë e tyre nuk kanë përfituar nga kompensimi. Keni marrë sot kartën e identitetit? E marrëm. Sa lekë paguar? 1200. Më me fat kanë qënë të moshuari që kanë aplikuar këtë javë. Sa e keni blerë? 2000 leka. Kur e keni blerë? Kam jo 450 leka. Në njësim bashkiake numër 1 në Tiran, rezultojnë rreth 5781 qytetar pa pasaport dhe rreth 1200 nuk kanë aplikuar ende. Por veç këti problem, në data 17-18-19 shkur dhe po në këto data të muajt mars, në këtë njësi kanë aplikuar rreth 900 personat të cilët deri më tani nuk i kanë marrë ende letër njoftimet. Në njësi numër 2 mësoj se janë rreth 25.000 votues, por nuk bëhet i ditur numri personave pa pasaport, pasi si pas punonjësve është informacion që jep vetëm nga Ministria e Brëndshme. Në njësi bashkiake numër 5 janë rreth 8.400 persona pa pasaport, po si pas informacioneve, rezulton se rreth 400 persona nuk kanë aplikuar. Në njësi bashkiake numër 7 rezultojnë se janë 6.900 persona pa pasaport dhe nuk bëhet i ditur se sa prej tyre nuk kanë aplikuar për letër njoftime. Në njësim bashkiake numër 10 janë rreth 2000 persona pa pasaport dhe 40% e tyre nuk kanë aplikuar deri më tani për karta identiteti. Punojësit e njësive bashkiake por edhe të aplikimit dhe të shpërndarjes e kartave të identitetit nga dita e hënë të martë, do të jenë në punë nga ora 6 deri në orën 22. Për tuk e orari ri nuk i kënaqë ato pasi deri tani punojësit e njësive bashkiake nuk janë paguar për orë shtesë që kanë punuar si pas urdrave të mëparshëm të qeverisë. Qeveria nuk u anjeh orë shtesë sepse urdhri nuk është dhënë me shkrim, por ka qenë verbal.